Ilir Amedani nga Durrësi. Këtu. Së pari uroj kryetar Stafën, që u tregu më i mençëm se ne në Durrës dhe më i shkathët, do të thotë që e dashke më shumë se kryetari i degës Durrësit. Parafolësi që preku shparë kritikat janë jo më se të bindshme, po janë më se konkrete. Dega Durrësit është në gjumë letargjik në 8 muaj dhe të bëhet analizë pasgjedhore mas 8 muajve, personalisht unë nuk rri në sensin e konceptit, sepse kur presim që nga dita në ditë kërmat i kanë tun kamët dhe ne duhet të vim pushtet me patjetër, që të rrim në atë gjumë sikur nuk shkohet. Dhe është një nga degët më të mëdha në Shqipëri që e din më mirë se mua. Së dyti, tash do të bëj një pyetje pak retorike nga ana profesionit të atë mirëfillt mjekut. Në korpin human, përveç gjakut, njeriut, a i qarkullon diçka tjetër, ujë, a benzina, naftë? Sepse unë dakord jam me ju për protesta, unë dakord dhe mirë kuptoj si shumë tjerë që mund të keni dhe presion ndërkombëtar tani që kemi mbështetjen e tyre që mos jemi të dhunshëm, po unë të duroj 34 vjet në pushtet Gramozin e 2 prillit që thot pushteti merret me pushkën e, me grikës e pushkës dhe lëshohet me grikën e pushkës, kjo gjë nuk shkon, doktor. Një zonjë e nderume e shekullit 18, një zhandar ka thonë, revolucionarët shkojnë barikadë dhe vdesin, nuk ka kthim mrapa. Kështu që kemi ardhur në momente të të mira, këtyre zotrive këtu ja bof zoti halal sot që kanë mush sallën, t'i hajmë festat e fund vitit pranë familjeve të dashurve tonë, doktor Berisha zjarr në janar. Me këtë pushtet mercenarësh, nga ana ushtarake në front të rrinë një luftëtar, mercenari të lënë pushkën faqe dhe cjapit Surrelit ja kanë lënë gjithë. O në Surrel, ose të rrimë në përshpia tona. Të falenderoj. Faleminderit shumë për ndërhyrjen. Së pari, më lejo të t'ju sqaroj pse u shty analiza zgjedhore. Analiza e zgjedhjeve, i dashur mik, u shty në mënyrë absolute vetëm për një shkak të vetëm. Dhe ky shkak ishte mbrojtja e votës. Në ç'kuptim, do thuash ti? E vërteta është që ne gjatë fushatës ishim shumë të mobilizuar të identifikonin kandidatët, ju vetë, të gjithë, të identifikonin çdo shkelje, çdo dhunim të ligjit, çdo padrejtësi. Të gjitha këto ne i përcillim tek ekipin i vëzhguesve ndërkombëtar, me fakte, me fotografi, me dokumenta. Ata bën me datën 12, me datën 12 maj, një raport shumë të mirë, ku i paraqitën në vijat përgjithshme të gjitha. Edi Rama, që ta dini ju, e thirri kreun e tyre me kërcënimet më banditeske në zyrë, do ta shohish ti ç'do pësosh në qoftë se nuk arrin të faktosh këte e këte dhe po i numëronte me radhë. Po ai ishte një njeri me integritet të lartë, njeri i ndërgjegjshëm, njeri i qytetëruar, edhe përçmoi këtë kërcënim. Të njëjtën gjë, se ju duhet t'i dini, të njëjtën gjë bëri ministri i jashtëm. Ministri i jashtëm e merr telefonin, edhe merr, nuk ishte ky, se ky ishte larguar, po merr atë që kishte lënë ky zëvendës. I thotë të vini urgjent në ministri. Çfarë ka ndodhur, thot ai? Të vini, thot, me këtë raport që keni bërë. I thot ajo, po e shohim, don, po nuk i kthon, nuk, sepse ishte urdhër, ky urdhër s'mund t'u jipte atyre. Po. I kthehet, i thot, ne ja u heqim akreditimin, puna juaj. Po ata shkuan mbas 3 ditësh. Shkuan mbas 3 ditësh dhe natyrisht nuk kishte më këto tone, por ku i faktoni ju këto që i keni shkruajtur? Çfarë faktesh keni ju për këto që keni shkruajtur? Këto nuk qëndrojnë. Çfarë bëm ne? Ata kishin fakte veta. Po në qoftë se keni konstatuar gjithë verën, çdo ditë, ne paraqisnim para jush, para atyre, para botës, fakte, fakte, fakte dhe dokumenta të përditshme se çfarë kish bërë ai me zgjedhjet. Ai bëri gjithçka ta përmbysë raportin. Bëri gjithçka ta ndryshojë raportin. Ne bëmë gjithçka që të mos ndryshojë raporti. Tani, vijmë tek analiza, se këto edhe i keni dëgjuar. Në qoftë se ne hapnim analizën, ky online u dërgonte çdo duke të deformuara, të falsifikuara, çdo diskutim tonë të sinqertë, me të cilin u faktonte atyre që fajin e kishin këta, siç bën mediat. Mediat e blera prej tyre thonë fajin e ka opozita se vodhin votat qeveria. Pra, ne jo, nuk ja bënim këtë nder atij. Dhe ne ndërpremë, përveç daljeve të përditshme, u përqendruam, se përqendrimi është shumë i rëndësishëm në një betejë. U përqendruam çdo ditë tek dhunimi i zgjedhjeve. Tani prit, tani s'dilte raporti, sepse ai kryeministër telefona në të katër anët e botës për të bllokuar raportin. Raporti në vitin 2021 u ndryshua. Raporti në 98 nuk u publikua fare për referendumin. Ishte dhe kjo një fazë delikate. Dhe ne ditë për ditë në Bruksel, në OSB, në Strasburg, duke denoncuar edhe zgjedhjet edhe presionin e tij ndaj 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 vëzhguesve për të ndryshuar raportin. Dhe të them një gjë, t'u them një gjë. Në një nga këto institucione ai arriti. Arriti se kryetari rastisi të ishte në një qeveri, deputeti i një qeverie që ka lidhje të forta me Ramën, edhe arriti, edhe ai e mori redaktoi, redaktoi, po njeri i ndershëm prapë ai. Çfarë bëri? Rekomandimin në fund. Rekomandohet në Shqipëri të ndahet partia nga, nga shteti. Domethënë, kishte farsë, se ku ka parti shtet, s'ka zgjedhje. I kishim ne parti shtet, i kishim diktaturë. Partia ishte shteti, shteti ishte partia. Pra, kjo betejë e ka shty dhe asgjë tjetër. Pastaj, po, ndodhi zgjedhjet të Tiranë, që nuk mund të bënim analizë gjatë fushatës, Sapo përfunduan këto, tani do bëjmë analizë pa asnjë diskutim. Do bëjmë kritika, do bëjmë propozime, do bëjmë sugjerime të hapur për çdo gjë. Por do vazhdojmë betejën edhe kjo sepse nuk mund të rrimë tani të themi të mbarojmë një analizën, pastaj t'i kthehemi kësaj, pastaj t'i kthehemi. Jo, do t'i bëjmë të gjitha njëkohësisht. E fundit prap, e fundit prap të garantoj që forca dhe e idealeve tona, qëndresa jonë është shumë më e fuqishme se të gjitha armët e tyre dhe ne do fitojmë siç kemi fitue në 2001-shin, siç kemi fitue në 91-shin, në 92-shin, ne do fitojmë. Faleminderit. Ju përshëndes të gjithëve, përshëndes juve zoti doktor.